Ju përshëndes të gjithëve. Se jam duke punuar, se i bëjmë të gjitha, bëjmë dhe protest, bëjmë dhe mëmësin, ndihmojmë dhe njerëzit, hapim dhe trut e shqiptarit. Se të hapësh trurin e shqiptarit, ta hapësh, kërkon shumë durim. Kështu që po hapim trurin e shqiptarit dhe urojmë të vijë ajo ditë që dhe shqiptarit ketë dinjitet, vetëdije, e të tjerë, e të tjerë, e të tjerë. Kështu që ju ftoj të gjithëve që jeni pro kësaj mënyrës funksionale që shiko, unë e kam mirë në Terezi, do vazhdoj ta kem në Terezi dhe nuk e ngrini zërin për padrejtësi, të komentoni që t'ju identifikoj cilët jeni dhe t'ju bëj blok. Sepse unë nuk jap më vlera dhe dije dhe eksperiencën time dhe vite studime shkencore për ata njerëz pa pikë dinjiteti. Kështu që kush është ndjekësi im që ka marrë kaq shumë nga unë, nuk i shes më libra dhe trajnime, po nuk i jap më as falas. Kush është pro dhunës diktaturës, të komentoj, po jo na mirua bëjnë, më komentoni, se deri tani këtë punë bëra një orë rresht. Blok, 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 blok. Tani flasim për gjëra të tjera. Çfarë jam duke bërë tani? Tani jam duke regjistruar personat që kanë marrë trajnimin. Ulje. Dhe nuk pendohem që kam dhënë ulje, sepse ka njerëz që vërtet e meritojnë. Unë jam pro protestës në një mënyrë paqësore. Unë jam pro një njeriu që çon zërin ndaj padrejtësive. Unë jam pro njerëzve që kanë dinjitet dhe nuk shikojnë vetëm interesat vetjak. Unë jam pro komunitetit. Unë jam pro njerëzve që kur shikojnë një padrejtësi në rrugë, e çojnë zërin, edhe pse për vete e kanë shumë Terezi. Sepse unë kështu funksionoj. Por kjo nuk do të thotë që unë do detyroj ju ndjekësat e mi të jeni pro kësaj, jo. Por nëse dikush gjykon zgjedhjen time që unë kam bërë, e gjykon, për mua s'është as pak problem t'i bëj blok edhe 100.000 vetave që më ndjekin në Instagram, e bëjmë shumë kënaqësi. Sepse dinjitetin unë nuk e kam shitur kur kisha një punë shteti këtu në Shqipëri. Kam pas punë shteti unë këtu në Shqipëri, para se të emigroja, e lash. Sepse në fund të ditës, të numërosh lekët që të fusin në xhep njerëzit, nuk është e drejtë. Siç bënin ato gratë, kanceri i shoqërisë shqiptare. Numëronin lekët dhe na i ndanin, na i fusin në xhep, 30 unë. Ku shikonin pa drejtësi, bënin sikur nuk shikonin. Dhe pse? Që të merrin ato lekë, e të blinin perime, e të gatuanin gjellën fëmijëve. Zvarritje gjithë jetën, pa pikë dinjiteti. Ha më pak dhe jeto me dinjitet. Unë e lash punën në shtet dhe i ka emigrova dhe pastrova tualete. Kam qenë inspektore. Po, dhe e lash. Dhe i ka pastrova tualete në Angli. Punova kamariere, laja dhe tualetin e restorantit ku punoja me dinjitet. Flia i qetë në mbrëmje. Ai që ka dinjitet nuk bie dakord me padrejtësinë për një copë bukë. Është niveli vetdijes. Dhe unë e di që shumica e popullit shqiptar kanë këtë nivel vetdije. Por jemi në pjesa tjetër që zjarrin e kemi kaq të fuqishëm sa dëgjohet shumë dhe duket sikur jemi ne shumica. Pse shkova unë sot aty te komisariati? Sepse isha duke u bërë gati të bija një live me këto që kam tani, që po e bëj se të gjitha do i bëj, nuk i lëm pas dore. Doja them se çfarë janë këto dhe çfarë jam duke bërë me të gjitha këto. Dhe duke u bërë gati për live, hekurosa këtë bluzën, rregullova flokët, vendosa kremin e diellit dhe kur dëgjoj në zhurmë, në rrugë, brohorima, poshtë balkonit, shikoj turma me njerëz që brohoris lironi çunat, thash ç'a po ndodh? Shkoj direkt në sallon te Edi, them ç'a ka ndodhur? Ka dhunuar, tha Edi, kanë thyer hundën njërit, e kanë çuar te ushtaraku, kanë arrestuar protestuesit dhe po i çojnë te katra. Okej. Hajde, thash dalim se do kam për të mbaruar sa punë te bankas, nuk e di se ç'a thash një justifikim, Edi nuk e kuptoj. Unë kshu jam.
Unë kështu jam, nuk e bëj për të dukur, ti mund të më paguash që unë të bëj diçka kaq të madhe dhe nuk e bëj dot. Duhet të më buroj, kështu jam unë. Kështu funksionoj unë. Mua më neveritën servila dhe njerëzit që të shikoj punë, kështu jam unë. Kështu funksionoj. Dhe dua një botë të drejtë. Do thuash ti s'është e drejtë kjo se të hiki shumë klient, nuk më intereson. Dua unë të jem e qetë me veten time. Shpejt i thash të dalim se dua të tërheq një pagesë. Unë nisëm tha Edi do dal me shapka. Jo, vish atletet i thash më mirë. Po pse tha, po vish atletet. Se do ikim i thash te komisariati. Po ç'a do bëjmë ne? Tha, ç'a do bëjmë ne? Do brohorasim. Do brohorasim, lironi çunat. Mund të ishte Edi një nga ata. Shkuam. Ishte bllokuar. Gjithë rruga, vetëm ambulancat i lejonin të kalonin. Një energji se di, domethënë. Të vjen keq sepse janë protesta paqësore, unë nuk jam dakord me veze, me miell, me këto budalliqe, deri diku duhet pak ngatrim, po jo në këtë lloj forme. Nuk më pëlqen. Ka qenë paqësore, do vazhdoj deri në fund paqësore, por këto përpëlitje që bëhen janë për të mbajtur gjallë krimin. Unë jam jashtë politikës, kjo që bëj unë, roli im është komplet jashtë politikës dhe unë nuk kam informacione për politikë, vetëm pyes. Është thjesht unë heci me drejtësinë ku e ndije unë që diçka nuk shkon dhe këtu diçka nuk shkon. Këtu diçka nuk shkon. Dhe këta i bëjnë përpëlitjet e fundit sepse e kanë të humbur, sepse dolën zbuluar. Janë përpëlitjet e fundit. Nëse këta nuk do kishin frikë, nuk do i bënin këto. Dhe dikujt i kanë thyer hundën, fola me një nga djemt aty që ishte te grumbulli ku u dhunuan, edhe më tha përveç se me piper në ujë kishin hedh helm ariu. Helm. Në ujë kishin hedh helm, jo vetëm piper. Dhe të gjithëve që i prekte ai ujë kishin jo konvulsione, po kishin dridhje në trup. Të gjithë. Ky është krim i organizuar, unë nuk e di. Dhe do thosh ti pse dole? Dola, bëra një video, çova zërin tim, përdora Instagramin tim, platformën time për të drejtën. Për të drejtën. E di sa e bukur vjen jeta? Po karma, e di sa e bukur është? Ti bën sikur nuk shikon tani se ka hallin tjetri, të vjen 2 fish nesër ty te dera jote dhe ti je vetëm. Dhe i thua o Zot më ndihmo, po jo më thot Zoti, çka ke ndihmuar në jetë të të ndihmoj unë ty? Se prapanicën tënde po e pe gjithë jetën, ta harron Zoti, nuk ta shikon më, nuk ta mbron më. Prandaj shkova aty te komisariati dhe prandaj shkoj çdo ditë në protestë. Se kështu jam e gatuar unë. Kush është dakord mirë, po ju lutem. Ju që jeni kundër më komentoni në këto postimet që bëj për protestën, se kam bezditë të rini si skutha dhe të merrni nga këto që unë jap këtu falas. Do t'ju bëj blok të gjithëve. Për një rrogmë, po kaq vlen dinjiteti njeriut për një rrogmë, për një cop rroge, për një cop buke, po dhe qeni rrugës e gjeni një cop buke aty te koshi, për një cop buk është dinjiteti njerëzore, drejta jote, do vdesësh nesër. Ku do e lësh fëmijën tënd? Ku? Ka institucione të ta mbrojnë? Ku do e lësh? Kaloj një zonjë aty dhe pyeste. Ka ndodhur ndonjë aksident? Ç'a ka ndodhur? Po i thash ka ndodhur. Kanë dhunuar protestuesit, njërit i thyen hundën, i kanë çuar dhe këtu brenda në komisariat. Protesta. Doja lija flokët në dorë, të them të drejtën. Edi e kuptoi dhe u afrua, se e pash i thash, ka aksident më të madh se ky? Ngeli kështu. Ka apo jo? Dhe hiku, hec prak, put qafën, hec. Kam bërë një video, të gjithën për kafe, rini, pini dhallin aty, hanin byrekun, roft partia. Roft partia. Sa mirë me kënë shqiptar, oje. Sa mirë. Unë jam njeriu fundit që do duhej të dilja te ai shesh, sipas interesave personale. Se unë jetën e kam të sigurt në një vend evropian. E kam të lidhur me një vend evropian. Shumë të sigurt. Dhe për interesat personale do isha e fundit që do dilja. Të ardhurat e mia lidhen zero me politik. Të ardhurat e mia burojnë se punoj me djerës dhe më ka dhënë Zoti këto 2-3 aftësi që rralli gjën te njerëzit sot. Dhe unë ju kam dalë Zot aftësive të mia. Nuk është fat
apo se vap që me ecën jeta. Por unë dal aty, sepse nëse unë nuk dal aty, si mund të sillem unë mentoria perfekte me ju? Ky dimensioni që ne jetojmë në gjendjen zen. Fëmia yt nesër nuk do t'ja di për meditimet e për gjendjen zen, apo fëmia im për hipnozat e mia. Nuk do t'ja di. Do një vend të sigurt. Unë si prind çfarë bëra t'ja ofroj fëmijës tim vendin e sigurt? Unë kam zero interes në politik. Zero. Çdo politikan ma pështjellos stomakun. Zero informacione në politik. Po përveç politikanëve, mua ma pështjellos stomakun dhe skuthat, servilat dhe njerëzit që rojnë për një cop buk të falur qyll. Ka partia, vendi punës, ka më njerëzit e mi, ka filluar shoku im aty në polici, ka filluar njeriu im të ajo zyra ta. Turp nga vetja, më jeni në fund të kësaj këtu, në fund, e turpi në fund, turpi në fund, fundi i spektrit emocional, i frekuencave, frekuenca e zvarritjes. Kam për të bërë regjistrimet e trajnimeve, që kam dhënë me ulje. Them të drejtën, as më shkon mendja po do i bëj, sepse kam paguar njerëzit, janë regjistruar, kam bler paketat me seminare dhe më duhet t'i regjistroj gjitha në website. Jam këtu tani. Kështu që duhet i shtoj të gjitha këtu. Por mendova të bëj edhe këtë live sepse kam nevojë të flas, të shkarkoj të gjitha. Edhe ju të informoni, ta kuptoni që unë jam pro protestës paqësore, por ato lloj dhune, kafshërore, ata polica, po e kthejnë personale, se kur heqin atë uniformën darkë edhe atë kapelen, kur janë jashtë turnit, nuk të mbron njëri aty, s'ka kush të mbroj. S'ka. Fëmijën tënd në shkollë nuk e mbron dot ti non stop. Se mbron dot, gruan jo, familjen jo, prindrit jo. Kështu që po e kthejnë personale, kam vëre që po e kthejnë personale. Mirë ata njerëz që kanë shet shpirtin për një vend pune. Nuk e kuptojnë që s'ngelet njeri pa bukë. Se kuptojnë. Prandaj doja ta bija këtë live t'i thoja të gjitha këto çka kisha për të thënë. Edhe ndërkohë të bëj një regjistrim këtu, ta mbarojmë dhe punën, se do i bëjmë të gjitha dhe vjen ora 7 duhet jemi të sheshi. Kam haruar të regjistroj dhe në website, se vajta shumë kohë, prit njerëz se e kanë të numri punës email-et. Vajta shumë kohë pa punuar me webin, që me regjistrimet e fundit. Zhaku, faleminderit, të dërgoj shumë dritë ty dhe djalit. Zamira thot aty do jemi sot. Argentina thot jam nga Kosova, po jam me ju, thot jam krenari për popullin tim shqiptar. Sotiri thot je intelektuale pozitive, përpiqem, faleminderit. Sadete thot ta kuptoj shumë mirë Mllefin. Në përgjithësi Sadete unë Mllefin e përpunoj në heshtje, por nuk kam kohë sot të bëj këto heshtjet e mia dhe meditime dhe më duhet të bëj live, më duhet të bëj regjistrime dhe kam ndonjëherë dëshirë edhe ta nxjerr kështu të papërpunuar që të dalë dhe ajo ana ime njerëzore, jo vetëm ana ime profesionale. Kështu që tani do bëjmë një regjistrim këtu. Ju si keni kaluar një herë? Enkeleda thot në shesh për ditë mos ndërzoni. Tani është momenti deciziv. Pasi të bëj këtë regjistrimet, do bëjmë diçka shumë të bukur bashkë. Këto janë disa karta që janë të ndara në kategori. Me këto karta tu mbi reflektimet kur pi kafe në mëngjes, kur zgjohem, ose kur dua të bëj një bisedë me Edin që s'është se kemi ndonjë ide dhe them flasi për diçka interesante. Dhe kategoritë janë të ndara me inteligjencë emocionale, marrëdhëniet njerëzore, jeta në përgjithësi, dëshirat, edhe ëndrat në jetë, edhe thjesht
konsult ose ajo nevoja për të folur, thjesht për të treguar. Kështu që sipas ngjyrave janë dhe këto letrat. Kemi Leila, kemi të verdh, kemi të kuqe, kemi blu, kemi dhe pink, siç e thot Panorea, ngjyrën roz. Ja këto. Dhe zgjedhim këtë dali dhe mund ta sqarojmë ose ta shpjegojmë dhe të flasim për këtë temë. Marsi thot, unë jetoj jashtë, por me zemër dhe me shpirt jam aty. Shiko, kjo është normalja që çdo njeri që jeton jashtë, sidomos ne që jetojmë jashtë e dim se çfarë do të thotë, ne që jetojmë, unë tani jam kthyer në Shqipëri, po, që kam emigruar. Kam 10 vite që kam qenë rrugëve të botës, domethënë emigrim, provo me Angli, me Austri, me Spanjë, tani në Shqipëri. Dhe ne e dim që është kjo pjesa e emigrimit që të mohohet e drejta për të kthyer në vendin tënd, sepse ti ke provuar çfarë do të thotë jetë e vërtet, vend demokratik, në çfarë do lloj shteti që je. Dhe kur kthesh në Shqipëri thua, po si do jetoj unë në këto kushte kur unë e provova jetën e vërtet dhe demokracinë e vërtet jashtë. Dhe të vjen keq dhe për fëmijën. Rasti im ishte i tillë që ne guxuam, e bëm, erdhëm dhe ka reaguar mirë dhe vajza në zhvillimin e saj, se ne kemi të tjera rrethana dhe kushte në familje, por 100% e qetë nuk jam. Absolutisht që jo. Jo, tjetër gjë që jetojmë në mënyrën e jetës shumë të shëndetshme që nuk na duhet të përfundojmë nëpër spitale në këto, po atyre që ju duhet. Tjetër gjë që ne kemi, unë punoj shumë dhe kemi financat për t'i bërë terapi vetë vajzës, po ata prindër që kanë fëmijë me autizëm dhe s'ka mundësi të bëjnë terapi, shteti s'të ofron asgjë. Të ofron 100.000 lekë të qelbura në fund të muajit që për çfarë do bësh ti me ato 100.000 lekë për fëmijën tënd, as pampers nuk i blen dot, as letër higjienike nuk i blen dot. Pra janë shumë gjëra që unë dal dhe protestoj për familjet e tjera, për njerëzit e tjerë. Dal dhe protestoj sepse kështu dua ta shikoj vendin tim, një vend demokratik. Nuk kam të drejtë ta bëj? Po gaboj unë? Sepse përton ti të dalësh? Sepse e ke ti jetën e Terezia apo dikush tjetër? Pra kur bën protesta nuk bën vetëm për interesat vetjak. Bën sepse ne njerëzit nëse nuk bashkohemi dhe të jetojmë në atë kolektiv siç duhet, që të përcjellim energji dhe për të tjerët, të bëjmë dhe për të tjerët, jeta na kthehet në një mizerie. Dhe shumica e njerëzve që shikojnë interesat vetjak, numërojnë ato qindarkat e asaj rrogës, me zore shtyn muajin, kam një klient, kam 2, kam 3, numërojnë ata klientët që kanë, numërojnë ditët e pushimit, numërojnë thërrimet e bukës, numërojnë e ke parasysh frymarrjet, numërojnë njerëzit që numërojnë, egoist, individualist. Këta lloj njerëzish e kanë jetën shumë mizerie, sepse po nuk ju hap jetës. Jeta nuk të hapet ty, të hapesh, të bësh, me bollëk nëse ke mundësim pse jo, ta çosh zërin plotësisht, siç është duam drejtësi, duam demokraci, duam revolucion, t'ju hapësh mendimin tënd, të nxjerrësh zërin tënd, të shpërndash energjinë tënde, nuk kthehet asgjë te ty, se ç'a do kthehet? Këta njerëz i numërojnë thërrimet do ju kthehen. Ju ikën gjithë jeta pa e kuptuar, se kanë vetdije shumë të ulët. Po kjo është e drejta e gjithë secilit, se varet deri ku e ka nivelin e vetdijes, deri ku shikon. Shumica shikojnë këtu. Nuk guxojnë të shikojnë më tej. Atëherë username, okay. Passwordi. Ti vendosim dhe passwordi Brunës. Bruna e ka emrin. Vajza që po i bëj tani regjistrimin. Bruna. Shumë mirë. Ja, vetëm një moment t'ja nis tamam Brunës këtë dhe pastaj do i bëj regjistrimet e tjera, në mënyrë që të vazhdojmë çik bashk. Okej. Tani edhe një tjetër. Mariana thot, kush ka punuar jashtë e bën vetë krahasimin, thot, por më vjen mirë që në rinia të paktën e ka kuptuar dhe ngriti zërin, shpresoj të bëhet më e mira për vendin tonë. Shiko, Mariana, jam dakord me ty. Çështja dhe problemi e diku është që unë shikoj që është një popull i udhëhequr nga frika.
pra ka ngecë në frikë. Ka frikë të çojë zërin, frikë për të ardhmen, frikë praktikisht për copën e bukës, pra frikë për nevoja themelore bazë. Dhe si vetë dije kolektive kanë ngel aty, dëshira ime do ishte tjetër. E di që aty në shesh ka shumë njerëz, shumë protestues, e di që janë shumë persona që janë kundër dhe ju është rritur vetë dia dhe nuk duan t'ja din për frikë. Por kolektivi, mosha e prindërve, gjyshërve, janë e ke parasysh, janë të kontaminuar me politikat e pushtimit nëpërmjet frikës. Përdoret frika si mënyrë për t'i pushtuar dhe për t'i kontrolluar dhe për t'i manipuluar. Kështu që shumica janë aty te copa e bukës akoma, nuk është se pra seminaret. Ishte seminari prindër pozitiv dhe seminari ankthi dhe shëndeti mentor. Ku është seminari ankthit këto? Aja ku është? Pra seminar prindër, okej. Në rregull. Kështu që Mariana e ke parasysh është një pjesë e popullsisë që vështirë. Do rreshtoj 5 letra dhe do zgjidhni një numër. Mondi faleminderit. Zgjidhni një numër, kam 5 letra para, zgjidhni një numër. Atë numër që do marri më shumë vota, atë numër unë do e lexoj letrën dhe do e analizojmë bashkë se çfarë është. U bë regjistrimi Brunës, u bë shumë mirë. U krye një regjistrim. Tani, zgjidhni numrin, nëse doni. Do zgjedh, pra 1, 2, 3, 4, 5. Kemi 2 tresha deri tani, 3 tresha. O 4 tresha, okej, treshin. 1, 2, 3. Është shumë e bukur. E keni zgjedh shumë të bukur. Prita lë pak dyshi se po merr dhe dyshi shumë, 1, 2, po lë dhe dyshin, ë? Po i heq këto të tjerat. Treshi është kjo. Është në anglisht, po e lexoj në shqip. Si e ke zhvilluar aftësinë për të bërë gjëra? Çfarë të ka sjell këtu ku je? Shumë e bukur. Si e kam zhvilluar unë aftësinë për të bërë gjërat dhe çfarë më ka sjell mua këtu ku jam? Aftësinë për të bërë gjërat, si çdo aftësi tjetër, e kam stërvitur veten duke e sfiduar veten. Pra, në fillim e kam pas shumë të vështirë për të bërë gjëra që si kisha bërë më parë. Sepse unë kam vuajtur shumë për disiplinë, lija gjërat në gjysmë, nuk i çoja asnjëherë deri në fund. Dhe që të stërvitësh veten dhe të aftësohesh për të bërë gjëra dhe të arrish në një nivel të kënaqshëm në jetën tënde, duhet të bësh ndryshe nga sa ke bërë më parë, duhet të bësh ndryshe nga njerëzit që të rrethojnë, duhet të bësh ndryshe nga ajo çfarë të imponohet në mënyrë të drejtë për drejtë ose të tërthort, nga familjarët, nga njerëzit. Unë kam bërë ndryshe, shikoja njerëzit, shumicën praktikisht këtë kam bërë, i kam thënë vetes ç'a bën turma, bën këtë, bëj të kundërtën. Ç'a bën turma, shikon Big Brother, bëj të kundërtën, ulu shkruaj. Ç'a bën turma, fle gjumë deri në orën 9 të mëngjesit, çau në 5. Çfarë bën turma, nuk i thot ndjenjat e veta, dil thuaj live në Instagram. Pra unë kam bërë të kundërtën e asaj që bënte turma, sepse unë isha një pjesë e turmës. Dhe kështu mund ta kundërshtoja veten duke identifikuar me njerëzit aty jashtë. Dhe arrita t'i bëj gjërat të gjitha njëra mbas tjetrës dhe të arri këtu ku jam sot. Çfarë më ka sjell këtu ku jam sot? Mos kokçarja se çfarë do thonë të tjerë dhe çfarë do mendojnë për mua. Fakti që kuptova dhe studiova shumë mirë psikologjinë e njeriut dhe kuptova që në fund të ditës të gjithë shkojmë në tualet po një lloj, të gjithë veshim mbathje, të gjithë ham ushqim, të gjithë lajm fytyrën dhe dhëmbët në mëngjes, të gjithë luftojnë për të paguar qira, kredi, fatura e kështu me radhë. Disa nga ne kanë ekstra sfida, siç mund të jetë fëmia me autizëm, e disa ndoshta nuk kanë shumë sfida, çrënd si ka. Kuptova që askush nuk është perfekt dhe kur e kuptova këtë gjë, arrita këtu ku jam sot. Dhe këtu s'kam arritur fare aty ku dua të jem, jo, jam shumë mirënjohëse që jam këtu. Ka puna.
ka puna, sepse ne në çdo fazë të jetës njihemi me një version të ri të vetes. Dhe unë mezi po pres të takoj atë versionin e Jonës, që ja doli shumë mirë me autizmin e fëmijës, që ja doli shumë mirë ta mbante dritën ndezur, por të bënte veten prioritet dhe mos t'i jepte askujt më shumë se sa meritonte. Pra dua shumë të arrijë aty lart dhe e di që do arrijë aty lart, po jam duke e shijuar këtë moment këtu ku jam. Dhe nëse do të dish dhe ti se si të arrish shumë lart në jetë, apo si të mësosh, të aftësohesh, ti bësh gjërat, bëj edhe kur nuk e ndihen, bëj edhe kur nuk je gati, bëj edhe kur të gjykojnë, bëj edhe kur të tallin, sidomos talljet në fillim e disa tallje dhe ironi kam marr. Kjo ishte treshi, sepse Ida thot numrin 3. Treshin jam duke shpjeguar Ida. Dhe merr shumë ironi. Ama me një kompjuter para këtë punë e bën çdo njeri. Nuk dua të përmend shifra, po kjo që unë bëjt e bizneset e mia kanë arritur shifra maramëndse në 6 vitet e fundit. Që nuk, jo një rrogtar që nuk e arrin dot dhe nuk e imagjinon dot t'i arri. Dhe këtë se them për të mburrur, se shiko çka kam veshur unë, këtë bluzën e vjetër, nuk mburrem unë me gjërat materiale. E them që të t'jap kuraj aty, që do të tallin të gjithë në fillim, por ti mbaje fokusin aty ku do ta mbash, aty ku do ti të arrish. Ja kështu I kam arrit gjërat unë. Talleshin, unë merrja më shumë guxim, më bullizonin, unë merrja më shumë guxim. Më keq kuptonin, unë merrja më shumë guxim. Dhe arrita këtu ku jam sot, faleminderit Zotit. Edhe besimi në Zot, unë besoj shumë në Zot. Unë kur sfidohem nuk qaj them se ma bëri Zoti këtu, unë them faleminderit Zot. Unë kështu e shpreh atë lidhjen që kam me Zotin. Edhe kur sfidohem, e falenderoj. Dyshi është tjetër letër. Why do you think it's important to stay calm? Pse mendojnë që është e rëndësishme që të rish e qetë? Nuk mendojnë që është e rëndësishme që të rish e qetë. Dhe me thënë, shiko, kjo është pak kontradiktore dhe duhet shpjeguar pak shumë me detaje. Pra të rish e qetë në një situatë kur të gjithë janë të panikosur, kjo është aftësi. Quhet inteligjencë emocionale dhe është aftësi që ti e skanon ambientin dhe e menaxhon më së miri reagimin tënd dhe reagimin e të tjerëve. Por të rish e qetë në një moment kur të është bërë një padrejtësi, nuk ke pse të rish e qetë vetëm për të treguar që ti je e qeta. Inteligjencën emocionale ti mund të kesh shumë hapësira të tjera në jetë për ta treguar. Por kur të bëhet një padrejtësi, mos ke frikë që ti jesh ajo vajza jo agresive, e drejtë për drejtë, pavarësisht se do të etiketojnë dhe si agresive, po ti jesh e drejtë për drejtë, ndonjëherë ti jesh dhe ashpër, sepse disa njerëz e vetmja mënyrë se si mund t'i mbrojnë, mund t'i respektojnë kufijtë tu, është kur ti je ashpër me ta. Jo të gjithë kuptojnë që dëgjoj unë kam vendosur dhe kam nevojë të rri pak me veten, kam vendosur dhe kam nevojë të lutem mos ndërhyj në këtë, nuk kuptojnë. Ndonjëherë duhet ta çosh pak zërin, ti shikosh pak më gjatë në sy dhe të besh pak më e drejtë për drejtë me ta. Këtë kam kuptuar. Në botën ideale, në kushtet ideale, do ishte kjo, unë dëshiroj ti të respektosh limitet e mi. Po thuaja prindit shqiptar narcistik. Thuaja me këtë lloj toni. Vjerrës narcistike, babait narcistik, bashkëshortit narcistik. Njerëzve me 4 klasë që se kanë hap trurin asnjëherë. Thuaja me këtë lloj intonacioni, e kuptoni jo? Nuk e kupton. Dhe ti I thua, mu hiq qafe, mund t'ja thosh me qetësi dhe më lër të qetë, sepse nuk do më shosh më me sy. Adios, adios. Ashtu e kuptojnë se tremben, ndonjëherë duhet edhe ti jesh më drejt për drejt. Qetësia në momentet kaotike, për shembull, momentet sfiduese të jetës, jam shumë dakord që duhet të ruhet qetësia për të marrë vendimin e duhur dhe për ta kanalizuar energjinë ashtu siç duhet. Por kur bëhet fjalë për veten tënde, limitet e tu, padrejtësitë që të bëhen, është e drejta jote të reagosh si të duash ti. Iku kjo. Po përpiqem të shikoj ndonjë numër tjetër. Edhe një që kishte marrë votën, mos gaboj. Adela, faleminderit për qafim edhe për ty. Sa më pëlqen se thua pikërisht ato që dua të them dhe unë. Unë I them të gjitha siç e ndjej, po mirë është I thuash edhe ti, I thot çdo njeri ato që ndjen, mos ti mbaj brenda. Miss Iliria, një vajzë shumë e bukur, po më thot, Fationa, shumë faleminderit që mendon në këtë mënyrë, faleminderit që dhe për komshinë, dhe për të ardhmen më të mirë. E admiroj fuqinë dhe përkushtimin tënd, faleminderit që je ti. Faleminderit shumë për këtë koment.
I kam premtuar vetes që do i dalë zot ndjenjave të mia dhe reagimeve të mia emocionale, mirë, keq, nuk e di, të paktën do jem e vërtet, sepse në fund të ditës askush nuk na garanton 7, shumë thon 1, 7, 4, 7 unë nuk kisha. Unë nuk kisha numër 7. Shiko, kjo ishte 1, se mbaj mend, 1, 2, 3, 4, 5. Ju më keni thënë 4, 1 dhe 7. O, zot, sa e bukur që është. Kush tha 1, kjo është shumë e bukur. A, sa e bukur që është. Po dhe kjo është shumë e fuqishme, a? Edhe 4, 1 dhe 4 janë bombë. Të lexojmë 1. A, sa e bukur që është 1. Kur ishe fëmijë, shënojeni këtë, mbajeni shënim, se kjo është shumë e bukur. Kur ishe fëmijë, si e imagjinoje jetën tënde si e rritur? Krahasoje, thot, me jetën aktuale që po jeton. Ça kujtime. Kur isha fëmijë, nuk ëndërroja shpesh se si do ishte jeta ime, sepse shumicën e fëmijërisë time unë kam qenë mbijetesë. Kam qenë duke operuar në mekanizma mbijetese. E dija një thirrje kisha marrë, që ardhmja ime, profesioni të ardhmes do lidhej me mjekësinë, sepse çfarë bëja që e vogël, gjeja age, shiringash, merja një top basketbolli që kishim dhe bëja sikur i bëja gjilpëra dhe injeksione. Pavarësisht se profesioni im është tjetër degë mjekësisë, nuk lidhet me infermierin, por kisha një farë prirje për t'ju shërbyer njerëzve, për të ndihmuar njerëzit. Jam bërë psikologe që e vogël, jam trajnuar të bëjmë psikologe, të vëzhgoj njerëzit, të kuptoj nevojat e tyre të paplotësuara, të kuptoj reagimet e tyre emocionale, por me këtë ka ardhur dhe ky modeli që përpiqesha t'i kënaqja të gjithë. Pra e vogëlu nuk është se ndërroja ndonjë gjë të madhe, doja një jetë të qetë. Pra kur të rritesha, doja të kisha një jetë të qetë. Të kisha një partner të qetë, mos të bërtiste, të kisha një bollëk financiar, që mos të shqetësoheshim për ushqime dhe gjëra bazike. Doja të kisha një shtëpi me të gjitha kushtet. Pra, fëmijë nuk kam ndërruar dot për gjëra të mëdha, udhëtime ose nuk e di, sepse nuk kam qenë mbijetesë. Kam qenë te baza e piramidës. Por tani si e rritur, nëse do e krahasoj jetën që jetoj, është përtej çdo pritshmërie. Është përtej çdo pritshmërie. Do me thënë, partneri është ashtu si çdo doja unë, edhe pse dua ta mbys ndonjëherë, po tani varet edhe me gjendjen tonë emocionale. Rëndësika që është si çdo doja unë të ishte. Jeta që unë jetoj është përtej çdo pritshmërie. Edhe atë periudhën e fëmirisë që mund ta kem pasur bosh me ëndra, kam ndërruar kaq shumë në 6 vitet e fundit dhe kam realizuar kaq shumë ëndra në 6 vitet e fundit sa më duket sikur kam jetuar. Nesër të iki nga ky realitet, unë iki plot. Nuk e kisha menduar që çfarë i mungonte një njeriu në 30 vite, mund t'ja mbushi vetes dhe t'ja përmbushi vetes në 6 vite. Pra ndonjëherë ka të bëjë dhe intensiteti i jetës, me sa intensitet e jeton jetën, sepse 30 vite zvarritje, ama 6 vite full speed dhe ti i merr shihen maksimumin jetës. Jam mirënjohëse, shumë mirënjohëse për jetën që jetoj. Pra për t'ju përgjigjur pyetjes, ëndrat që kisha në fëmijëri, unë ëndrat me alien, unë shikoja vetëm nga qielli, thoja aty kalojnë alienët, aty kam parti alienët, syt i kisha nga qielli, shikoja US-in, këto gjëra, domethënë unë kam qenë komplet
Kam qenë alien në fëmirin time, nuk është se kam, për shembull shoqet ose kushërirat thonin kur të bëjmë nuse ose nuk e di këto broçkullat, me gjithë respektin për ju që i keni këto ëndra. Unë po këto ç'kuptim ka do veshë një fustan do dalin aty, do bëjnë parad modet e farefisi, e njerëzit do hanë mish, edhe nuk më bënte sens kjo, e kupton, do bëjmë nuse, do tha çfarë këto ëndra, nuk e kuptoja. Ndërsa unë doja të ikja në hën, doja të takoja alien. Këto kanë qenë ëndrat kështu, domethënë jashtë çdo. Pastaj e pash që nuk mund t'i flisja këto ëndra me njerëzit se më quani të çmendur, kështu që i lash në heshtje dhe fillova të ëndërroja më pak. Por që tani normalisht ja kam përmbushur vetes disa ëndra. Alien akoma nuk kam takuar, nëse mund ta quajmë kështu, e lëm me kaq. Tani, pyetja tjetër. Nëse ti, ose e bukur është kjo, nëse ti, po ta bëj ty pyetjen, do i kishe të gjitha burimet e financave në jetën tënde dhe do kishe mundësi të bëje çfarë të doje, çfarë do ishte ajo që do bëje? Pra nëse do kishe financa mjaftueshëm, gjithë burimet, do i kishe të gjitha burimet e të ardhurave. Çfarë do ishte ajo që ti do bëje? Çfarë do bëja? Si fillim, do doja të kisha një vilë me pishinë në shtetin ku doja unë. Dhe të siguroja vilën. Pasi të siguroja vilën, çdo burim tjetër të ardhurash do shkonte për kafshët e rrugës dhe kafshët që vuajnë. Do shkonte për fëmijët në jetimore që mos të abuzohen, po të jetojnë një jetë, edhe pse janë në jetimore të jetojnë një jetë siç duhet, për të moshuarit që mos të duhet të shisni në rrugëve një kokoshka, një paket cigare, për të jetuar, për të ngrënë sopën e bukës, pra pensionistët, moshuarit jetonin siç duhej. Mamit, do i plotësoja çdo, do i krijoja një parajs këtu në tokë mamit. Do i ruaja pasuri vajzës, edhe për brezin e fëmijëve të saj, e njëjta gjë me fëmijët e vllajt. Edhe pastaj çdo njeri që takoja në rrugë që më jepte ndjesi pozitive do e shikoja në sy, do i theja ti e dritë, nëse do reagonte më buzëqeshë do ja mbusha çantë plot me lek. Këtë do bëja. Tjetër nuk e di. Më pëlqen dhe nuk më zhgënjyet, më pëlqejnë komentet tuaja. E para do i ndihmoja fëmijëve në gjithë botën, e dyta për kafshët dhe për të moshuarit, në fund për vetë edhe fëmijët. Këtë do thoja edhe unë, nëse do isha akoma me atë, e ke parasysh që të bija njerëzit që të flisnin mirë për mua, të mendonin mirë për mua. Tani jo, do të siguroja një herë shpinë se ma do shpirti, ma do zemra një vilë të tillë të bukur, do i siguroja edhe vajzës time të ardhmen, edhe pastaj kafshët e rrugës unë gjithmonë kam bërë. Unë gjithmonë kam bërë, pavarësisht se nuk i kam këto burimet e financave që do doja të kisha për të bërë këtë gjën masive në gjithë botën, por gjithmonë kam bërë edhe vazhdoj të bëj, nuk është se Eni thot sikur je shpirt binjaki imi. Jemi në një vibrim, në një frekuencë, në një nivel vetdije, prandaj. Lori thot, do udhtoja çdo cep të botës për të parë kultura të ndryshme. E vërtet, e bukur edhe kjo. Po mund të udhtosh edhe pa pasur shumë të ardhura në fakt. Mund të udhtosh me pak ose mundesh deri diku. Nuk më zhgënjyet. Ti e për të vënë kryeministre e vendit. Faleminderit Violeta për vlerësimin. Këtë ma kanë thënë shpesh, po është gjëja e fundit që unë mendoj të bëj në këtë jetë që të merre me politik, sepse roli im është shumë, unë shkëlqej në këtë që bëj, në mentorim, të punoj me vetdijen e njeriut, të punoj me riprogramimin e mendjes. Nuk është rastësi që unë kam gjithë diploma në shkencë dhe në mjekësi, nuk është rastësi që unë kam kaq shumë tërheqje ndaj shkencës edhe psikologjisë. Pra unë jam për këtë, ky është misioni im, për këtë jam këtu. Se ndryshe do kisha interes për politikën, por nuk kam. Plus që politika dhe njeriu në të pastër do e përlyen. Prandaj ne duam që të bëhet kjo çdo një vit, domethënë qeveria, si quhet kjo qeveri, çdo një vit të ndryshojë çdo 2 vite, sepse politika e përlyen çdo njeri do. Kështu që unë dua të jem e pastër deri në fund. Ndihem shumë e përmbushur me këtë që bëj me mentorimin, ndihem shumë e përmbushur me ndërveprimin me njerëzit. Që parë kisha një seancë me një vajzë në Amerikë. Ishte dritë, shumë e pastër, shumë diellore. Por vuante nga ky modeli që sakrifikonte veten për të tjerët, se ishte mësuar që në fëmijëri me këtë gjë. Edhe kur ja thash do ta them troçi, thash se ti e di që ke ardhur për seancën e unë, po unë i them gjëra troç, siç ja them vetes tim, jam e ashpër e drejt për drejt. Më tha, i thash këtë gjë.
do kesh parasysh që ka ardhur momenti të flasësh hapur me familjarët, që shikon kam kaluar këto sfida me ankthin e kështu dhe unë nuk ndihem mirë që të bëj të njëjtën gjë që kam bërë gjithmonë, të bëj për ju. Tani do bëj pak për veten. Qa sikleti tha po si ta theme, po erdhi dita. Prandaj fillon ndonjëherë ankthi sepse lëm veten pasdore. Kështu që ndihem shumë mirë kur ndihmoj njerëzit që të jetojnë të lumtur. Kjo është diçka shumë e bukur. Aty te protesta takova një djalë që e kam pas student te trajnimi për të menaxhuar ankthin para shumë vitesh, më shumë se 2 vite. Geri, edhe Geri më takoi dhe më tha kemi bërë një trajnim bashkë, tha po si je tani? Thash unë pash që në energji, thash si ka mundsi ky ka bërë trajnimin për të menaxhuar ankthin, kishte shumë energji të gjallë. Jam shumë mirë, tha jam shumë mirë, isha bashkë me Edin, jam shumë mirë. Takoi dhe Edin shumë për zemërsi. Është shumë gjë e bukur të ndihmosh njerëzit të dalin nga ajo dhoma e errët ku e kanë fut veten. Kështu që unë ndihem e përmbushur, politika është gjëja e fundit që do bija në këtë jetë. Për kurreshtit të shikojmë te 4-ën jo 5-ën se e lam çik kështu. Aman, kjo më duket si ato pyetjet kur na marrin intervistë pune. Siç më thot ndonjëherë kur shkruan dikush në WhatsApp, që e kuptoj që shkruan te stafi për ndonjë provokim ose kështu, e ke parasysh është skeptik ndaj punës që unë bëj. Edhe ju lutem, mund të më dërgoni një CV të Jonës të shikoj pak profesionin e saj? Ose thot, a ka diplomë Jona për këtë që bën? Mund të shikoj diplomat e Jonës? Mua më vjen për të qeshur se më thot stafi, edhe në intervistë punët e të merrte nuk do e kërkonte në këtë lloj mënyre. Edhe kjo është intervistat e punës. Thot, përshkruaj personalitetin tënd, edhe how it affects your ability to try new things and meet new people. Përshkruaj thot personalitetin tënd dhe si ndikon thot në aftësinë që ti ke për të provuar gjëra të reja dhe për të njohur njerëz të rinj. Jam shumë solare, shumë diellore, por mua më mbaron shpejt bateria. Kam një bateri sociale që kur rri më shumë se ç'duhet me njerëz, më bie bateria dhe pastaj bëjmë një gjë vakët, nga një gjë zjarrt. Kështu që kam ata fatin tim kohor kur dua të bëj atë ndërveprimin social. Jam njëri që më pëlqen të njihem me njerëz, të flas, të komunikoj, të bisedoj, të provoj gjëra të reja. Mua do të më vrasësh, më lër me të njëjtat gjëra të vjetra. Dua të provoj gjëra të reja, mënyra se si i bëj trajnimet, mënyra se si i bëj live-et. Ja, sot bëm këtë me letra, një gjë ndryshe, më erdhi spontanisht. Gjërat e reja janë mua mbajnë gjallë, më mbajnë energjinë lart. Kështu që gjërat e reja janë gjëja ime, dua gjithmonë të bëj gjëra të reja. Për të takuar njerëz të rinj, sepse specifikon njerëz të rinj, do ishte shumë mirë, dhe sidomos njerëz pa komplekse, me energji shumë të lartë, do ishte gjë shumë e bukur. Por mendoj që personaliteti im është përshtatur, dhe jo vetëm imi, çdo njeriu, përshtatet me dëshirat që ai person ka. Kështu që ma ka bërë më të lehtë personaliteti im që unë të takoj njerëz dhe të provoj gjëra të reja. Nëse do në jetë që ta lësh trurin të vdesi, sepse praktikisht truri njeriu të mblidhet vazhdimisht, kurret, momenti kur nuk provon gjëra të reja, kur bën të njëjtat gjëra. Dhe paksohen të gjitha rrugët neurologjike. Dhe ngelen rrugë neurologjike ekzistuese vetëm ato që përkojnë me veprimin dhe zakonin e përditshëm që ne bëjmë. Pra nëse do që ta vrasësh veten çdo ditë nga pak, bëj të njëjtat gjëra për ditë. Gjithmonë duhet gjëra të reja, gjithmonë. Tani, dikush po më pyet ç'a shenjë horoskopie, unë jam binjakët dhe jam njësoj si ty. Lori ka diçka, binjakët më po është ascendenti, janë këto gjërat e tjera. Deri dje e dia ascendenti tim gabim, sepse dia orën e lindjes gabim. Do me thënë, imagjino pak se sa vetë sakrifikuese kam qenë gjithë jetën, sa orarin tim të lindjes dia të vllajt. Kisha fiksuar orarin e lindjes së vllajt se kemi me 1 orë diferencë, se kemi në mëngjes. Do me thënë, kur e pyeta mami, jo tha këtë e ka vllai, nuk e ke ti. Imagjino thash më vete sa vetë sakrifikues, domethënë prioriteti çdo njeri tjetër. Dhe tani orarin tim të lindjes më duhet të marr mamin, e kam marr 3-4 herë dhe prapë kam harruar, kështu që më duhet ta marr të ma thotë saktë të gjej ascendentin e saktë. Jam binjak, por që ascendenti ka shumë rëndësi dhe vlerë. Lori, ti që më pyete. Këto letrat janë shumë të bukura. Edhe mund të bësh reflektime shumë të thella me veten. Madje Edi Tiran 1, edhe tha hiqe se s'kam nerva të përgjigjem se kërkonte pak analizë, po e di që në mëngjes e keni parasysh si janë meshkuj, duan të pi kafe rehat, nuk kanë nerva të bëjnë filozofi. Dorsa unë vdes që në mëngjes të bëj kështu të flas, të bëj analizoj. E tha hiqe atë me gjinjë më të thjeshtë. Kërkoj unë prapi doli ajo 3 herë.
Universi po i binte në kokë, po i thoshte zgjoh. Kështu grupi. E bëm live-in, u kënaqem, nisi pak kështu me vrull me furtun, por u mbyll shumë butësisht dhe paqësisht dhe me buzëqeshje. Ja, më kthyet buzëqeshjen, shikoni çfarë drita dhe dashuri që jeni. E shikoni apo jo? Ju dërgoj shumë dritë, ju dua shumë. Dhe do shihemi në live te protesta për marshim, se sot do e lëm vajzën në shtëpi. Sot do ikim të marshojmë. Dhe për më tepër do shihemi sërish çdo ditë live, çdo paraditë kështu jemi. Unë zakonisht e kam lënë nga ora 10:30 që ta bëj live-in. Por kështu rasti si sot, ndoshta edhe nga dreka, nuk ka rëndësi. Por ju lutem, bëjni një like, një koment, një gjithë çfarë do te video pasi ta ruaj, që të përmirësohet algoritmi. Shihemi nesër, kalofshi sa më mirë.